Yo, përshëndetje gjithë, më se rejmë për gaming dhe mirë se keni ardhur në një video të reja, bro. Kemi ardhur për përsëri me FC Mobile, bro, dhe nuk e keni ide në FIFA. Herë e parë, bro, pas shumë, shumë, shumë kohësh, bro, që FIFA e ka hapur zemrën dhe është bërë një zemër gjërë, bro. Nuk e di, ka shumë vjetë, sepse, bro, edhe ka që hapi zemrën nga që, nuk e di, për ca persona kush e kapi atë glitchin që ishte, do me thënë, me 200 drafta. Do me thënë, persona, nuk e di, bro, nuk është lajmi vërtet se ata persona që kanë marrë 200 drafta, më duket nuk i kanë marrë ata dy lojtarët free, ose po ti kanë marrë ata, është shumë pra mirë për ata përgjithësi. Si thash, bro, i morëm që të gjithë sot lojtarët 170 free, ja ku janë, bro, edhe unë e mora, por cili mora është pyetja. Ata, bro, komentoni që gjithë në komente tani kush mendoni se, bro, më ka rënë. Edhe nesër, bro, është për mi sepse është më speciale, bro, është një nga këta, bro, 5 prej këtyre. Edhe do zoti, bro, nuk më qëllon LW, sepse LW, bro, më qëlloi. A jeni gati për ta shikoni se cili më ka qëlluar? 1, 2, 3, më ka qëlluar, bro, Eden Hazard i GG's, bro. Pikërisht, bro, mua më duhet një LW ose një RW. Por më qëlloi një prej tyre, më duhej shumë Bale ose Maradona, pavarësisht desha Bale, po edhe Hazardi shumë shumë i mirë është, bro. Shumë shumë i mirë është, bro. Kështu që FIFA, bro, kush mendon se FIFA ka bërë një W, ka bërë një shumë të mirë, të bëj like dhe subscribe të video, bro, se i meriton dhe kjo video, sepse, bro, është FIFA do japi dy lojtarë max, bro, max over që s'ndodh ndonjëherë. Prandaj dhe bëj ndryshimin që kanë bërë Ezen, kanë bërë një ndryshim të madh, të them, kam kaluar Hazardin dhe WC, që do me thënë Ezen CM dhe Zikon CM, edhe kam hequr për fat keq, bro. Pirlos, bro, jeri koha për t'ikur sepse është lojtar i vjetër edhe iku kaq. E zjarr ca më tani, Ziko e CM edhe Hazard LW. Nuk kam bërë, bro, më ran kupa se tani, shko. Mora Lenormandin, mora Campbellin, mora Marchision, mora dhe Ezen, sa i bie, 4 lojtar. I çova max, sa i bie, kam marrë 7000 kupa, bro. Edhe këtë e çova me kuqi bre se kisha akoma. Që bëj ku janë statat e tij, janë super stata, mendoj unë, 200 dribbling mund ta ketë nëse do marr një badge më të mirë. Kështu që, bro, ekipi, bro, është aq mirë sa nuk e keni ide, a çfarë dashi. Atë është, ekipi, bro, është aq nivel të mirë sa nuk e keni ide. Do të thënë, unë mendoj se nëse do merr ato tre badge me nivel max do isha 125 over, por e që si kam, të jam me EC points, domethënë. Kështu që, bro, ju them gjithë, ju lutem, bro, të bëni sa më shumë like dhe subscribe. Bëni sa më shpejt subscribers, shumë 1.7 k, do të thënë 1700 subscribers. Edhe bëni, bro, këtë video sa më shumë like, të vej 70 like, bro. Do ju lutesha të gjithë ta bëni sa më shumë like. Sepse, bro, ja vlen. Edhe bro, do të më komentoni gjithë se çfarë ju ka qelluar juve dhe çfarë mendoni për të gjithë. Ti, bro, që mendoni një gjë të mirë, por çfarë ju qëlloi te kjo 117, bro? Çfarë lojtari ju qëlloi? Edhe disa shohë të mirë, bro, ju qëlluan goxha lojtarë të mirë si Vini, Hazardi dhe Luis Figo. Desi, bro. Jam shumë shumë i lumtur edhe të pyes edhe për një gjë tjetër, bro. A thoni ti futem shumë FIFA-s të los, bro, aq shumë sa që të bi goxha sa dhe të marr Beraldo 117, bro. Uri Beraldo ku veti 117 e ish Campbellin për Beraldo, nuk e di, edhe pse është një over më i madh se Campbelli, por nuk e di si është, se Campbelli është shumë rëndësi mirë, kurse ky nuk e besoj të jetë i mirë. Thjesht, bro, a çfarë? Fuck, stopper, ah. Nuk e di, mirë kështu trade, çfarë trade se kam parë ndonjëherë, ah, se është buc. Nisa. Kështu që, bro, bëni sa më shumë like se video, bro, se ja vlen FIFA, bro, shyqyr. Herë e parë në jetë, bro, që e ka hapur zemrën kaq shumë me lojtar 117 free. Ndjem shumë shumë i lumtur, bro, shumë të bëj që kam çuar 700. Dhe për 1000, bro, e vëja level 5 është sa lojtarësh, bro. Bro, pa më për kohë pa folur shumë shumë se folëm shumë, bro. Le tani le të bëjmë, bro, disa ndeshje në dy ndeshje në division rivals. Ndjem, bro, jashtëzakonisht i lumtur, do të thënë, jo unë vetëm, po ndjen gati çdo player, bro, çdo lojtar që çdo gamer, bro, që e los EFC Mobile për shembull ndjet mirë. Se normal, ti japi loja për shembull një lojtar, dy lojtar max, është gjë e paparë, kështu që, bro, mos harroni që të gjithë të futen në EFC Mobile edhe nesër, bro, që ta merrni, nuk e di nëse e merrni, nëse s'futeni një ditë për një login, nuk e di, prandaj po ju them. Futuni që gjithë, mos harroni të bëni login në nesër, sepse mendoj se nesër është më mirë se sot, bro, se është më pik. Të bie njëri dhe e zgjedh vetë çfarë do ti. Ama edhe kjo me Champions League ishte shumë e mirë se garant një lojtar i Champions League, bro. Prandaj më pëlqeu shumë. Ama, bro, ta them troç troç, unë, bro, të lojtarët që kam dashur të më bini ishte Viniciusi, pas Viniciusit, bro, vinte Bale dhe pas Bale, bro, vinte Eden Hazardi. Në renditjen time e bërë i pari, unë doja të më binte, me thënë drejtën, Bailey nuk e doja aq shumë, por gjithsesi si thosha jo. Ndesha Vini, po hajde se dhe Hazard i mirë është. Hazard, qa driblimi Hazard! Mbappe, fuck o bro, Mbappe! Bro, qa është kjo portier, bro? Tre herë! Peter Cech, bro, nuk është normal. A është normal, bro, ky portier? No way, man. No way, man. Hajde, Madueke? What? A e duke më thënë, bro, që ky ka një portier në port? Apo në një krijesë, në një përbindsh, bro, është e pamundur. Goditja, Hazard, apo Marcelo. Cizio, bro, GG, 1-0. Nëse, bro, nuk ka faj, nuk ka faj, bro, portieri i këtij, apo ja, nisë dashi. Portieri i këtij, bro, nuk e jo, bro, se mos thoni kështu se një asnjë e pa divisioni i parë, se jo nga. Më da se sa nga Afrika nisë. Se për ka, bro. Okej, bro, Eze, okej, ka dhe ky Eze, Mbappe. Risa, nuk e çfarë bëri po vajles. Kimmich, okej, Kimmich e Marcizio, Marcizio, oh, bro, fuck, çfarë bra dhe unë e dhjeva si ky. Fuck, oh, bro, po nuk është çfarë fake, be. Po mba mos ikin në zonë, okej, la fare, atë dhjesha rast. Ah. Bro, nuk e keni iden. Ky eventi Champions League-s, bro, eventi për mua, nuk e di për ju. Eventi më i qartë, eventi më i mirë. Më ka qëlluar, bro, çdo lojtar i mundshëm që mund të jetë i mirë. Do të thënë, s'pa thënë 170, po. Çdo lojtar e kam, bro, nëse shikoni ekipin tim, e shikoni vetëm blu, bro, vetëm me lojtarët e Champions League-s. Hazard, ok, Hazard me Mbappe këtu. Si dy madrilien dhe pse Hazard s'ka qenë shumë mirë për Bayern. Hazard, Hazard, jo, Jacob, po jo, fundon bukur. Brapa, a, qa i bëri për vetë të. Ah, se pasaj kush pa. Ah, e, bro, se pasaj shumë i mirë. Po, unë, për të më qëlluar Szoboszlai nuk do isha gëzuar, me thënë drejtën. Më qëlloi një i dur, bro, ose mua thjesht, bro, them, të më kish qëlluar, si do të thënë, siç është, domethënë. Ose Hazardi, ose Vinicius Junior, bro, ose Vinicius i më shumë shkurt. Një prej këtyre të dyve, dhe FIFA sikur më dëgjoi, më dha njërin prej tyre, edhe pse unë, bro, më shumë dua Vinin. Ama, bro, jam i kënaqur shumë me Hazardin, bro, se Hazardi është ikon, kupton? Ikon, bro, ka më shumë plus në EA FC Mobile për lojtarët që janë ikon. Se i bën gjithmonë më të mirë FIFA. Hajde dhe Ezja, bro, nuk e osha Ezja, në osha Pirlo, bro, se Ezja është shumë më mirë se Pirlo. Hazard, o, ka, kam, po më ndjek Hazardi, bro, fuck. Uj, kaloi 10 viras, Mbappe! Fuck, o, bro, offside. Bro, po mos ta kish kap Mbappe, mos ishte më mirë, bro, fuck, mos ishte më mirë, mos ta kish kap Mbappe aty. Shumë po më pëlqen ky Hazardi, bro, thjesht dua ta bëj një gol, bro, se po loz mirë. Se unë, bro, është ndeshje, nëse nuk e dini, është ndeshje e parë që bëj me një lojtar me Hazardin, bro, fuck. O, bro, po pse ja kapi moti, pse? Ai pa të isha full fineza, kisha bërë gol e bllokoj. A bravo Kimmich, Eze. Jo, bro, po më pëlqen shumë lojtar, bro, fuck. Bro, imagjinoni, kam vetëm një lojtar të Totit dhe dy të nacion, jo, dy janë të atyre të me këto International Club. Dy. Dy lojtarë, me thënë. Pastaj, bro, që të gjithë janë me kështu me Champions League. A duke nuk e di nëse kap Eze, nuk e kap dot vajtë. Se çka nuk e kishte shumë mirë si Toti. Jo, Eze, mos, o, bro, fuck, kisha kapit, kisha dhënë pas Hazardit, bro. Offside, bro. Fuck, oh, bro. Fuck, sa i më vinë që nuk ju dha këtij tjetrit, Marçi, këtij Zikos. Pse i vajt direkt topit e ky që është offside, o, vlla? Pu, sa i më vinë, bro, kur beti kështu. Nejse, vajlesht. Okej, ja, Landi, mos me kok, Landi, s'ka çfarë ti bësh, bro. Ama dhe Campbelli, mos ja kish kap se Campbelli është ai vetëm sa xhezak. Se bëse rasist se bësh bësh ajo, më thënë. Okej, bro. Oh, bro, po çfarë po bën ky? Vetëm po rrotullohet. Oh, bro, a, a e ka seriozisht? Çfarë mund të më bënte? Hajde, Hazard, a jam i bllokuar, po ky e loz me auto, vaj lesh. Hajde, hajde me duke. Hajde, prit, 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 loz me tani, do rrezullojmë si rrezulloj ky. Marcizio. Bale! Fuck, oh, bro, offside, ah. Dhe kishe bërë, po të ishte offside, s'po kote është i bashut, po të ishte, po mos të ishte offside, do kisha përpjekur sa i bëja normal. Hajde, bro, ta fitojmë të ndeshje, hajde ta fitojmë, mos dalim barazim, pse ky s'ka bërë asgjë në të ndeshje. Bro, fuck, no way, bro, të dalim barazim. No, bro. Bravo, mos. Po, bro, sa i nat. Pa lëviz fare kur tua jo, vlla, iko, bro, se shumë nervos u bra. Hajde, bro, vaj lesh, gjithsesi, gjitha kisha fituar, bro, ky nuk bëri as pak një lojë kot fare, kishte tërë ndeshjen, vetëm portieri çek që kisha fituar, bro, tërë ato pritje. Nejse, s'po bëj nervoz, ndeshje fort, ndeshje bukur ishte, bro. Se ndonjëherë, bro, bëni subscribe, bëni subscribe të video. Bëni like të video, bro, se ja vlen, bro. Ja vlen, bro, se FIFA dha tërë ata lojtar. Bëni për FIFA mos. Ja, bro, s'është normal, për unë jam shumë i habitur, i shokuar, bro, me thënë të drejtën me këtë që bëri FIFA. Unë e dija, bro, e dija që pardje, pavarësisht se nuk bëra video dje që ishte e njëjtë që u bërë refreshi, nuk bëra se. Këto më thash të bëjmë me ditën tjetër që të marrë 117 se sa të pres kot. Ta bi kod, me thënë, se s'kisha sa të bia. Okej, ky po qëndroi mirë. Bro, nuk e keni ide me zi po pres për nesër se qa do më qëlloj të ka player pick dhe këtë do marr unë një. Kështu, bro, më thoni në komente që të gjithë, a ja vlen ta bëj në video të player pick nesër apo ta bëj kështu? Ta hap kështu vetëm, pa video. Okej, Lamine Yamal, oh, bro, po ky s'kap, apo se, bro, kam çdo lojtar që më kanë aty tani si kam parë me lojtarët e Champions League, domethënë. Ose kam marrë atë free apo ndoshta kam marrë 200 draftat. Fa, bro, 200 draftat i kesh marrë. Hajde Hazardi. Hazardi, a ky të gjithë me kundër, bro, ata hap një power shot e provoj një herë. Hazard, të mirë e kish, bro, pavarësisht se vati qendrore. Do me thënë e kish aty brenda portës. Ma duhet ke hajde ma që me pas të bëjmë një gol me Hazardin, bro, si ja vlen ta bësh, se kalos në minutën e parë. I kaloj dyshe, po çaj u bëri faka, a bro, sa i nat po më vin. A e pas se sa mirë i dribloj, bro. Dhe në fund ma bllokoj Van Dijk, Van Dijk, do me thënë. Dhe me kokë ka mbedhje bosh, nuk ka shansa më basi. GG Rakel, po u qa, goditje me kokë raket, Tobi. Sa fort ka bajt. Nëse po GG se në ndeshjen e parë kështu e brau, 1-0 dhe pastaj 1-1. Bravo Kimmich. Hajde Eze, Mape, Eze, Hazard, ec Hazard, ec, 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 zdrysh, zdrysh, goditja, nxori portierin muti. Bro, këti Hazard si për zotin sikur, po ja bëjmë për kastile. Portierin, bro, kur godita që pari që bra gol me kok, pa nuk kështu fare në njeri, ndeshjen e parë. Kur tani që ishte Hazardi, bro, fuck, i nxori portierin. Sikur e di unë, bro, që jam duke bërë një video dhe po them të bëj Hazardi një gol. Bravo Guardiol. Hajde Eze. Fuck o Ezja, nuk e kaloj dot Gabrielin, bro, Gabrieli është i fortë nise. Hajde Campbell, bravo Campbell, bro, sa ndeshje defensive kjo. Hajde bravo Mape. Hazard, qa pasi të bukur, qa pasash bro po bëjnë. Fap. A, të dhjesha rasën. A, bro, po bëja super pasa atje. A, bravo Hazard edhe një herë. A, jo. I kush i kishte çëmër topi. Hajde bro, a duhet ta fitojmë këtë ndeshje? A, Lamine Yamal, bro, fuck. Bro, ky gol e Mapen, bro, e pash kishte u totin. Campbell, bro, GG, jo, mos, ishe, o, bro, ishe, ai vetëm, o, bro, a mund ta di për qa, mund gabimesh po bëni në mos me të majtën e ngrën, bro. Skandal. Skandal, bro, skandal qa mundin bëri mbrojtja në ato momente. Jo e heq topin, jo e 10 prap, bro. Hajde më duhet ke. Loz me auto ky legen, jo bre, loz me auto, sa më nervozon. O bro, a mund ta di bro, lozni vetë, valla qa është ky auto që e lini. Kjo tregon thjesht për sa nuba jeni, kaq. Nëse bro, gjithsesi kam për të rikthyer tani të loz shumë FIFA, sa se unë në FIFA lozja bro, po pata një javë që s'loza çik se vajta dhe 122 dhe s'kisha si doja. Hajde be Hazard dil. Ky ka zakon të kthehet mbrapa ta mbaj me auto, u qa kalimi. Ja, bro, normal ta mbash me auto, për nuk e keni idenë bro se sa po i mbaj nervat, ë, nuk e keni idenë. Bravo, Eze. Hajde Hazard. Hazard te Gabriel, te Guardiola, sa te Gabriel nga trava. Bravo, hajde Hazard. Oh, bravo, super kalim. Oh, ma duhe ke. Oh, bro, po të eri topi shumë i lehtë, nuk e stopon dot, valla, qa është ky lojtar qa i është kështu. Bro, nuk je normal, valla, qa humbe aty. Se mos do t'ju mbasë shanse, bro. Ah, po fitojmë, nëse do fitojmë, nëse nuk pas. Ja, Hazard bën me pasë shumë i bukur. topin. Sa ma caron jo, bro, kur e bëjnë kështu. Lërja topin, o vlla, qa po bën ky Mapeja? Se për zotin po kam video e tretë, mund të them, e dy divizioni vajta që po bëj Mapeja, po më ish trurin. Nuk e keni idenë, bro. Po më mbet 100 shanse. Na Guardiol dire para, si qa po mos ta kisha Guardioli të bro, do kisha ngrit një dy. A do jap një pas të ezja tani, bravo. Shibër me auto. Fuck, sa ma sa. Son tani, bro, lojtari nuk do të shkoj me auto, kupton? Sa ma thonë tash lozi me auto, janë tipa vaj lesht. 70 shatër ata, bravo. O bro, interneti. E gjen, bro, kur të më ngesi, e gjen, bro, e gjen sikur e ka me kështu me orar. E shansi i fundit, bro, shansi i fundit me Hazardin, shansi i fundit. Këtë ja, bro, fuck. Ah, corner, corner, bro, GG. Sti e mbylli, bro, nuk më dha corner, a është normal? A je normal, qa po bën o arbitër? Fuck, oh, bro, sa nervoz. Nëse, bro, nëse vajlesh, vajlesh, do me thënë, qetësi, mos bëmi nervoza, GG, bro. 1-1 prap, për dy barazime. Shumë ndeshje të forta. Okej, oh, GG, bro, nivel 125, ai pas kam zirë jetën për ta menduar still, kam shkuar nivel 125. Ti ka pëlqyer kjo video, bro, ja vlen ta bëni like, një subscribe se. Ta bëri boom se do subscribe. Ta bëni like, një subscribe, bro, për FIFA dhe për mua mos. Kështu që, bro, Hazardin e morëm, bro, nuk e keni se sa i lumtur jam që më qëlloi Hazardi. Lojtar shumë i mirë ishte, pavarësisht se nuk u dha mundësia të bënte një gol. Jam shumë shumë i lumtur, bro, që më qëlloi Hazardi, kështu që ku ti ka pëlqyer video, bëni një like, një subscribe. Edhe shihemi gjë radhës. Bye bye.